Po, e ndëruar në fillim përmendët gëzimin dhe automatikisht asocova tek ajo që po e shijojmë më së shpeshti tani që është iftari. Dhe thuhet që besimtari ka dy gëzime dhe njëri prej tyre është koha kur bën iftar. Pse ndodh kjo dhe a ka ndonjë shpjegim? Sa mirë që emocionet tona janë emocionet të pa vedeshme. Kur i them pa vedeshme, sepse na kemi një pjesë ku na jena të vedeshëm, edhe është pjesë shumë e vogël e jonja. Edhe një pjesë ku na jena edhe të vedeshëm dhe të pa vedeshëm, edhe kjo është edhe më e vogël të na, që është edhe vedeshme dhe pa vedeshme, ka një farë mjegle. Dhe pjesa më e madhe jonë është e pa vedeshme. Nëse flasmi për emocionin e gëzimit, ajo është pjesë e pavedeshme, energjisë psikologjike të pavedeshme. Kështu që kur vjen iftari, tash nëse flasmi për orblin, orbli nuk e ka veç trupin, orbli nuk e ka mrena për mrena veç atë psikologjinë e vetë, nuk e ka veç mendjen, nuk është orbli veç perceptimi tina, orbli i tërsisht, orbrin e përban edhe pjesa e vedeshme, edhe pavedeshme, edhe këtë qenja e tina. Tash këtë qenja orbrit, përfshihet në një farë mënyrë në gëzimin e madh që ka ardhur Ramazani, sepse gëzohet normal që ka më gëzu trupi, edhe çaj gëzimi. Janë disa gjona me të vërtet që na nuk, janë disa fenomene që na nuk mundu me i përshkru. Edhe nuk kemë nevoj asë me i përshkru. Thjesht ato do të me i ndji, edhe nuk kemë nevoj në atash nëse përim me të vërtet sa gëzohme që u kryqe e dita që na gjerum. Që, sepse tash normal kur zotë është i knoqen me neve dhe na i natë knoqen edhe na normal që i më gëzun. Dhe na kena kry një dit a gjerimit edhe normal që i na gëzu edhe që i gëzimi është diçka e mrena për mrena neve. Nuk kemë diçka që na mundu me spjegu, sikur sa që bojnë 2 plus 2 bojnë 4, ose me studiu. Pavarësisht që këtë fenomeni janë të matshme, edhe këtë fenomeni janë spjegushme. Kështu që ata që shna pe spjegojnë atjesht, ndjenjat janë ndjenja dhe ti ndjenjë. Ndjenjën e gëzimit ti gëzohesh, edhe nuk ka, nuk, edhe mundesh mos me i ditë që po gëzohesh. Mi po në herë dhe i dhënohesh dhe nuk e din që ti po i dhënohesh. Kështu që është diçka e papërshkrueshme, thjesht me lanë qatë ndjenjë, me konë me qatë ndjenjë, me ndje qatë ndjenjë, dhe mos me e këshyrë me dyshimet, e pse po ndjenja, që po ndjenja, ka po ndjenja, dhe ka po vjen këgëzimi, po thjesht me shiju që ato momente, sepse me të vërtet janë momente të veçanta, edhe pse këtë Ramazani është moment i veçantë, këtë Ramazani është moment i gëzimit, këtë Ramazani baje, ki disa ndjenja që ti habitësh, çfarë qetësie të ka dhuru, edhe ty nuk e din ka po të vjen ajo qetësi. Sepse na herë neve qetësi, na japim pare, kur fitojmë shumë pare, edhe na jap qetësi, në herë kur na kena sukses në shoqëni, ose kur kena marrë një diplomë caktuar, na e nimat gëzimin e diplomës, edhe është momenti caktuar. Mirë po, është interesant, komplet Ramazanin, na e kemë qatë ndjenin e gëzimit, dy vetëm një iftarë dhe ndikon tjetër, mirë po, kemë komplet Ramazanin, do ndjenja të çuditshme, nuk po flasim çuditshme tash edhe na me kriju dyshime, ka po vinë, çka po bëhet, sepse nuk ka gjendja mirë diçka me shëndetin tonë mendor. Mirë po, po thëmë çuditshme, sepse janë të shusht paspjegushme edhe nuk i nevoj me spjegu. Ti është ndjej, knaqo, edhe ndjej e qatë pjesë, feel it, që thojnë këta njerëzit kulejrat e rrugës, që që na do të me feel it atë pjesë, edhe mu knaqë në qatë pjesë, edhe mu përpish, sepse kjo është ndjenë cila, edhe mu në të tutje me na për cilë, edhe qysh ka me na për cilë, sepse na po përkujdesmi në Ramazan për vetën tonë, sepse agjerimin, nuk është që na bëjmë tash edhe, është edhe verset kuranor, që agjerimi ta kanë veç për Zotin, edhe në farë mënyrë ti tash kur e bavet për Zotin, kjo është diçka tjetër, sepse në jetën tonë përdishme na bëjmë shumë për njerëzit e tjerë, edhe shumë pak bëjmë për vetën tonë. Tash kjo është edhe një diçka tjetër shtesë, që na në Ramazan, na veç diçka veç për vetën tonë për bëjmë, na veç për shpirtin tonë, sepse agjerimi nuk është edhe për dikant tjetër. Është vetëm për shpirtin tonë, edhe Zoti jone din, edhe kjo është okay. Edhe kjo bën që na me kohë të kënaqen. Edhe nashta në Ramazan me shiu këtë ndjenjë, edhe jashtë Ramazanit me thonë, okay, du me bëj si veprash, cilat në realitet janë vetëm për shpirtin tam, që janë vepra cilat më kënaqin atë pjesën tan e egon tam të mbrëmshme. Edhe kështu që me vazhdu me që si gjanash, që me pas mirëqenjen tonë psikologjike, me pas shëndet të mirë me ndorë, sepse veç ty e ndi që të gëzimet e iftarit, ty ndi që të gëzimet e obligimeve që na i kryna, ty jetu me mirësielje, me sinceritet, dhe me drejtësi, me butësi dhe me dashuri, këto na bojnë neve me u ndi mirë, edhe kur na ndihmi mirë, na normal që kemi pas mirëqenje të mirë psikologjike, me pas shëndet të mirë me ndorë,
të rahatshëm, me një gëzim dhe me një edhe shpresë dhe shplot gjana tjera, cilat shpesh edhe na mungojnë në jetën tonë përditshme.